Qëndrojmë tek çështjet që vijnë nga drejtësia, do të lidhem këto momente me kolegun Armand Bajrami për të folur pak për dosjen e ish-kompleksit Partizani dhe jo vetëm. Mandit, përshëndes. Ndërsa mbetet në arrest me burg, masën e arrest me burg për çështjen Partizani. Cila është kërkesa që ka pasur Jamarbër Malltezi, dhëndri i ish-kryeministrit Sali Berisha dhe çfarë përgjigje ka marrë? Kërkesa më e fundit e bërë në dyert e gjykatës nga ana e Jamarbër Malltezit, dhëndrit të ish-kryeministrit Sali Berisha, ty dy persona nën hetim nga SPAK tashmë, mbi atë që njihet si afera e privatizimit të ish-kompleksit sportiv Partizani. Jamarbër Malltezi ditën e sotme ka kërkuar lirim nga sekuestroja të disa sendeve të cilat janë bllokuar nga policia dhe prokuria më pas momentit të arrestimit të tij në ambientet e aeroportit të Rinasit. Bëhet fjalë në fakt për aparatin e tij celular, por njëkohësisht edhe një kompjuter personal dhe disa shkresa të konsideruara si vetjake nga ana e zotit Malltezi, për të cilat përmes avokatëve të tij mbrojtës i ka kërkuar gjykatës ditës sotme t'ia lirojë nga masa e sekuestros. Por ndryshe ka qenë vlerësimi i dhënë nga gjykata, një gjyqtare Elena Gjoka, e cila ka vlerësuar se nuk duhet të lirohen këto objekte të kërkuara nga zoti Malltezi, me argumentin se janë sendet të sekuestruara në cilësinë e provës materiale dhe si të tilla në këtë fazë në cilën ndodhet procesi penal ndaj tij, gjithmonë hetimi i nisur nga ana e prokurisë posaçme, ato do të vijojnë, pra këto sende ndonse personale do të vijojnë të jenë të bllokuara edhe në masë sekuestroja. Ndërkohë Krist duhet teksojmë faktin që vetëm ditën e djeshme, në orët e pak para përfundimit të orarit zyrtar, gjykata e posaçme apelit ka caktuar dhe një datë se kur Jamarbër Malltezi dhe vjeri i tij, ish-kryeministri Sali Berisha, do të përballen në gjykatën e apelit, ku kundërshtojnë masat e sigurimit të dhëna nga shkalla e parë ndaj tyre. Përkatësisht, masën e sigurisë arrest në burg për Jamarbër Malltezin dhe masat e sigurisë detyrim për paraqitje dhe pengim të daljes jashtë shtetit për ish-kryeministrin Sali Berisha. Gjykata e apelit, mbasi mori të premtën e kaluar edhe plotësimin e ankimeve të bëra qoftë nga zoti Berisha, po ashtu edhe nga zoti Malltezi, hodhi në short çështjen, duke caktuar gjyqtarin Flora Hajridinaj për shqyrtimin e saj, dhe më pas caktoi datën 20 nëntor në orën 9:00 për shqyrtimin në apel të dy ankimeve që sa po përmenda, pra të kundërshtimit masës sigurisë qoftë nga zoti Berisha por edhe nga Jamarbër Malltezi. Por nga ana tjetër, për zotin Berisha në 20 nëntor është edhe data e dytë, pasi i takon të jetë e hëna e tretë e muajit nëntor, është edhe data tjetër e dyta, pra në të cilën sipas vendimarrjes së gjykatës së shkallës parë, ai duhet të paraqitet në ambientet e prokurisë posaçme, gjithmonë në zbatim të vendimit të gjyqësor për detyrim për të paraqitur në prokurori. Pra, në orën 9:00 të datës 20 nëntor, gjykata e apelit pritet të nisë shqyrtimin e ankimeve të bërë nga ish-kryeministri Sali Berisha dhe nga dhëndri i tij Jamarbër Malltezi për të kundërshtuar masat e sigurisë të caktuara nga gjykata e shkallës parë, dhe në të njëjtën datë, një orë më vonë, zoti Berisha në zbatim të asaj vendimarrje të cilën e kundërshton në apel, duhet të paraqitet në ambientet e prokurorisë posaçme. Mandi, një tjetër çështje shumë e rëndësishme dhe e bujshme ishte arrestimi i dritarëve të xhepit në Turqi. Çfarë po ndodh me procesin e gjyqit të tij dhe çfarë thot gjykata e posaçme, kur do të nisë në Shqipëri? Ditën e sotme ishte seansa e radhës e procesit ndaj dritarëve të xhepit dhe 6 personave të tjerë të bashkëpandehur të tij në gjykatën e posaçme, të gjithë akuzuar për rrëmbimin dhe zhdukjen pa gjurmë të janë prengës. Ngjarja ndodhur janarin e vitit 2020, kur janë prenga u rrëmbye në zonën e Kamzës në kryeqytet, më pas u dërgua në një kompleks në rrugën e vjetër në aksin Tiranë-Durrës, ku edhe ku shpart paktën herën e fundit i fiksuar nga kamerat e sigurisë, dhe aty më pas ndyshohet nga ana e prokurisë posaçme të ketë ndërruar jetë, dhe më pas është zhdukur pa gjurmë dhe ende edhe ditën e sotme nuk dihet nga ana e prokurisë posaçme se ku ndodhet trupi i Jan Prengos. Seansa e radhës gjyqësore ndaj dritarëve të xhepit ishte ditën e sotme në gjykatën e posaçme, ku është shtyrë kjo seancë me kërkesë të prokurorit të çështjes, i cili i ka pohuar gjykatës në sallën e gjyqit se është informuar se dritani Recepi është arrestuar nga autoritetet policore të Stambollit në zbatim edhe të masës së sigurisë arrest në burg që kishte nga gjykata e posaçme për llogaritë të këtij procesi gjyqësor, por edhe të kërkimeve të tjera
për dënimet të pakryera në Shqipëri. Dhe kësisoj, duke u informuar në rrugë zyrtare mbi arrestimin e dritanëre Xhepit dhe për ta dhënë atë në dieni për një proces që po zhvillohet në gjykatën e posaçme ndaj tij, prokurori i çështjes Behar Dibra i kërkoi gjykatës të ndërpresë procesin, të jap kohë prokurorisë të drejtohet shkresërisht autoriteteve turke të drejtësisë për të vënë në dieni dritanëre Xhepin për gjyqin që po zhvillohet ndaj tij në gjykatën e posaçme. Mandi, falenderoj shumë për raportimin dhe detajet që na ke përcjellë për çështjet e rëndësishme që vijnë nga drejtësia.